Përshëndetje vajza, mirë se vini në një tjetër video në kanalin tim. Dhe të falenderoja të gjithave ju që jeni të reja në kanalin tim. Shumë faleminderit. Sepse sincerisht e vlerësoj shumë dhe është shumë e vështirë të rritesh, por shpresojmë të rritemi pa nga pak. Unë sot kam vendosur, më falni, kam rritë disa produkte, make-upi, skincare. Jo make-upis, që po them, që po flas. Atëherë, po thoja që kam bler disa produkte. Produkte skincare. Unë kam parë për këtë produkt që do ju tregoj, kam parë review shumë të mira. Dhe të them të drejtën, i kam parë që më përpara, po thoja ti blej, mos i blej, sepse nuk e dija se do ishin dhe në fakt janë pak të shtrenjt si produkte. Por i kam gjetur me ullje në fakt, në Saks Fifth. Është një dyqan në Amerikë. I kam gjetur atje me ullje dhe ja vlente. Do me thënë në krasi me çmimin që kam, po t'i blesh direkt në firma, kishin vërtet ullje. Kam marrë madje me 1.66% ullje, një 2.50% diçka e tillë. Po pa unë përpo të tregoj për çfarë po flas. Po flas kot. Atëherë, unë në fakt nuk i kam blerë sot. Kam 2-3 ditë në mos gabo që i kam bler, dhe kam 2-3 ditë që po i përdor. Kam bler këtë nga i këto, janë nga Elemis. Kjo është kremi i ditës me SPF 30, këtë në fakt sot e bleva, dy të tjere i kam bler gati 2 ditë më përpara. Ky në fakt ishte në mos gaboj 170 e ca më duket dhe unë e kam bler për 60 e ca, diçka e tillë, të mos ju gënjej se nuk e mbaj mend. Dhe po, këtë nuk e kam provuar sepse sot e bleva, po do i provoj dhe nëse dëshironi do të rregoj review-t nga ana ime, po kam parë review shumë të mira. Tjetër është ky krem i natës nga e njëjti firmë, pra, nuk e di a e shikoni. Është ky kremi, ky është për natën. Këtë dhe këtë e kam marrë me gati, këti ka marrë $68. Janë e sigurt për këtë, që ka marrë 68 me ullje sigurisht, sepse ishte 130 ose diçka e tillë në çmimin e saj. Këtë kam 2 ditë që po e përdor, por në fakt e ndjej lëkurën shumë të butë. Vërtet e ndjej lëkurën shumë të butë. Kam 2 ditë, vetëm 2 ditë që e përdor, por do shikojmë tani. Po në fakt ishin kam dashur që kur ti marr, po si që thash ishin shumë të shtrenjtë dhe kisha frikë. Por thash, hajtë më përprovoj. Tjetër, është dhe kjo tjetëri për ditën, kremi ditës, kjo është me kolagen. Kjo pas ka shmimin këtu poshë. Këte ka marrë me 66% ulli, ka qënë 89% dhe ka marrë për 30%. Nuk e di nëse duket. Nuk e besoj sepse janë shumë të vogla. Është kjo, me kolagen. Nuk e di sa duken. Është ky. Pra ka marrë to të treja. Do i provoj. Dhe pas disa kohë do të tregoj nëse më kanë bërë vërtet efekt. Do me thënë është e vërtet ajo që shkruaj në review apo jo. Por këtë të natës që kam përdorur, kam 2 ditë, vërtet e një lëkurë në shumë të butë njërës, vërtet. Dua të marri dhe larësin dhe serumin, por pak më vonë, sepse shpendova shumë e këto. Diçka tjetër që mora, bashkë me këto, është ky bëskuqi nga YSL. Ky ka kushtuar nga 32, ka marrë $20. Nuk e di sa duket shumë këtu. Bili. Ati gjenë goxha në këtë dyqan, goxha firma me ullje. Dhe duket kështu. Është kjo ngjyra. I me preferuar, nëse nuk e keni duke. Ja ta provoj njërë si duket, se nuk e kam provuar. Pas ka shumë ngjyra. Këtë po shkam ngjyrë vetë. Mm.
E disa aromë të mishë pas ka sirë pjeshk. Së mund të shikoj mirë këtu të telefonit. Shikoni. I bukur është. Apo ja. Ai, s'më pëlqen. Po pas ka një aromë shumë të mirë dhe buzët po qëndrojnë të buta. Se si kam një ndjesi këshu, se gjithmonë kur i luen me këto këshu të buta të rinë, po se si kam një ndjesi. Nuk di si ta shpjegoj ndjesin. Dhe qënë ka Color Ball numër 12. Kesmi njëd. Êshtë era e pashë po marrë nga kjo firmë, po kur e pashë ati thash pse jo? Edhe ishte i vetëm $20 nga 32. 37% ullje. Po, si duket? Ju pëlqen apo jo? Më lini komentin tue. Këto ishin bleri që kisha bërë. Pra, ishin këto tre kremrat nga Elemis. Nuk e dija po e themi mirë emrin, mos më shani. Pra, janë këto tre. Dhe ky buskuqi. Dhe shpresoj që këto vërtet të më bëjnë punë, sepse kam paguar shumë lekë. Por, nëse vërtet bëjnë punë, nja vlejnë. Dhe nga review-t që kam parë, nuk e di nëse ju keni dëgjuar për këtë firmë, mund të më shkruani, të më lini një koment, nëse edhe ju keni parë review për këta, ose keni dëgjuar për këtë produkt. Unë në fakt, e di ku kam parë të produkt e Erban Osmani, ajo e përdor të këta. Ati e kam parë. Të mos gënjej. Edhe këshu. Atër, unë po largoj me përshtypjet më të mira, sepse nuk kam çfarë të tregoj tjetër. Kjo video është e shkurtër, e di që është e shkurtër, po thash përse të mos e ndaj me ju këto blerje që kam bërë. Dhe shumë faleminderit, dhe vajza, që keni bërë subscribe në kanalin tim, shumë faleminderit, sincerisht shumë faleminderit. Dhe ju vajza që gjithmonë nuk harroni të lini një koment në kanalin tim, dhe juve ju përqafoj dhe ju përshëndes. E kështu, ta mbyllum para se të fillet të flasë dallica. Si thoni. Okej, shihemi në videon e radhës.